e policia vetëse ajo italiane, po mirët me disa hajna që ende janë në arati, të ajnë të nkryen një vjedhje ndaj portrerit të Paris Saint-Germainit dhe gruas të ti, gjasë të cilit të dy ishën të lidhur. Dhe misi pas medjive italiane është rrëdhë 500.000 euro, të kësa rrasi ka ndodhur në të mëngjesit. Viktimat cilët ishën të lidhur arritën të strehoeshen në një hotel që ndodhët jo lash të pisë të tyre, rëthorës 3.20 të mëngjesit. Stafi lokalit më pas ka lajmruar policinë dhe është kujdesur për qiftin e tronditur, por tjeri 24 vjeqar italian dhe partnerja ti u dërguan në spital për mjekim.